Kam 15 vjet, nuk flas as me maman, as me baban. Ikën edhe më lan. Tani kam familjen time, nuk më intereson asnjë njeri tjetër. Vi për herë të fundit në Shqipëri, do ndroj edhe mbiemri. Petro duket që është shumë i mërzitur. Jo vetëm me babain, po edhe me ty. Unë jam përpjekur të jem ura, nëna gjithmonë bën më shumë se baba, jo se është mendimi, po është një realitet. Atëre më lejoni të ftoj Petron. Po. Përshëndetje. Mirë se vjen Petron. Më quan Petro Qiriaj. Mirë mbrëma. Përshëndetje. Jam djali me Lazijës edhe të Janit. Më duket i thetë atëra, jam shumë i mërzitur me këtë çështje. Po pra. S'kam pik lidhje këtu dhe 5 vite me këta njerëz. Po. Janë njerëz katastrofik, troç. Kush? Të katër bashkë, të katër. Për mua janë që të katër. Po, unë jam katër. Edhe babai, edhe nëna dhe dy motra. Të katër bashkë janë katastrofike. Kam ngel shklavi Janit edhe veprimet së mirnin, së bënin ata. Unë, si budallas, si djalë, kam mbrojtur familjen, kam qenë me familjen, me prindrit, gjithmonë, motrat e mia kam bërë planet të turve. Petro, unë se kam të rastuar. Të lutem shumë, motrat e mia, të them prapë, kam bërë planet të turve. Qëfar plani kanë bërë? Ka ikur me dashurie e madhja, e pranuam, dru kam grën unë, se jam sakos të bokë, si të të them, se isha me i vojnë. Ose shë fajnë ti, më shfajnë e diktaturës si bënde a i, ligin e bënde a i, s'diskuton dhe me mua si bashkëte, ndo një e, më i grua, kem bërë tre fëmi, qupa u bënë muse. Po e di që bërë tre fëmi, po tani me Petron do bënë, ku është problemi? Dua të pinde që nuk jam në shkaktare. Unë do dojnë që ta të regonin pak, ku kanë jetuar, si kanë jetuar, se... Përshëndesë një shqiptarët? Ika. Jep. Atere, ju përshëndes juve këtu në studio, përshëndesim të gjithë shqiptarë që po na ndjekin këto momente, dhe një përshëndetje të veçantë, jo sa ne harojmë, por lam pak protagonistët që të fillonin me hallin e tyre, të gjithë shqiptarët në Skoci. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje, ju kam përmendur shpesh, po kam marrë kritika që ju kam haruar, unë nuk haroj asnjë. Ju dua shumë dhe faleminderit nga zemra për mbështetjen, dashurinë, javë pas jave, do mundohem deri në fund të këtij sezoni të përmbush të gjithë dëshirat e shqiptarëve nga të gjitha shtetet që më shkruajnë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.